Rikthehemi sërish në transmetim të drejt për drejt, zotë Beqirit, tashmë që në një farë mënyrë mund konsiderohet edhe si një mini fitore e juaja legale. Çfarë ndodh, si mund hetohet kjo çështje? Dhe cilat janë hapat, shumë shkurt lutem, ashtu që duhet të jemi e para njerëzi nuk është mini fitore, po është fitore jashtëzakonshme. Pse? Sepse një krim që kryhet në bulevard dhe që e bën shteti dhe që të vret edhe nuk të paguan, dhe që krijon precedentin që ti po ungritet protestosh unë edhe të vras dhe ti merr të keqen s'më rasti jam mua, se ligji jam unë, forca jam unë, drejtësia jam unë, dhe që të arrish deri në atë shkallë sa edhe thotë që ka bërë grusht shteti Ina Rama me Bamir Topi, po faktikisht grushtin e shtetit në 21 janar e bëri Sali Berisha. Pse? Një, mos më fol politikisht tani, të lutem. Se rrëzoi se rrëzoi kryetarin e shtetit, rrëzoi prokurorin e përgjithshëm, rrëzoi pushtetin gjyqësor, nuk i zbatoi asnjë vendim të tyre komplet. E rrëzoi pushtetin e medjave, se i mori ju të medjave dhe u futi në grupin Puçis, do me gjithë dhe ju Puçista. Pra, në një situatë, kur dro, pak Puçista. E bukura, dhe në një situatë të tillë, të them një gjë të bukur që ma kujtoi ish presidenti, unë nuk e dija, e bukura që ai komisionet i mor përparim, është ende në fuqi, nuk është mbyllur. Komisionet i mori ngritur për Puçin në 21 janar, dhe vazhdon të jetë në shqiptar. Ndoshta me këtë frymën e re mund të hetohet dhe me dy komisionet e reja të gazbardit. Por si hetim, pamarsisht që thuhet ju është e vështirë, tjera nuk është fare e vështirë. Më thuaj tani, si mund të hetohet këtë çështje? Neve me njëherë, do të thënë, do thirremi tani në prokurori, në SPAK, dhe do vemi në SPAK të çojmë atë video përgjimin. Ju do ta çoni nga e para, tani çfarë ka video përgjimit, lutem? Më një herë do t'ja çojmë video përgjimin. Se kemi të gatshme originalin e saj, do ta çojmë. Dhe ata kanë si provë. Do të çojmë si provë krahas tjerave të gjitha videot, të gjitha deklarimet, çka ka bërë, çka s'ka bërë Sali Berisha, jo ku e ka pranuar krimin vet. Do t'i çojmë edhe të gjitha çfarë është shkruar për këtë, bie fjala Bamir Topi ka shkruar. Do t'ja qojmë do themi pyeteni si dëshmitar na i di këto gjere që ka bërë librin. E dyta, do t'i qojmë Kosta Barjabën, Fatmir Gjafën, na i keni gjetur këto gjere që thoni këtu në librin që keni shkruar. Se keni shkruar, do më thënë me holësi për 21 janari, kuj gjetë këto gjera? Do pyetet Bamir Topi si dëshmitar, do pyetet Ina Rama si dëshmitare, do pyetet Edi Rama si dëshmitar, do pyetet... Do kërkore dhe pranin Edi Ramës? Po domosdoshmë i duhet deklaroj. Kjo është lista e dëshmitarëve që ju do kërkoni, po pastaj është në dorën e SPAK-ut. Po është i detyruar ti marri sepse kanë dieni, ata janë organizatorë të tjera. Do pyetet kryetari i shërbimit informativ shtetëror. Çfarë materiale kishin, çfarë sinjale kishin e tjera me radhë. Dhe pastaj ajo dosje që u hetua për ata, do merret dhe ajo, do të ministrohet bashkë, do futet aty në të, edhe prej saj do nxirren dhe prej saj të dhena, fakte, prova e të tjera, dhe mbi këtë bazë pasaj, vendimi i gjykatës së Strasburgut do konkretizohet, do thuhet që thuhet krim shtetëror. Tani këtë krim shtetëror, gardisti Lupo e bëri, ai, domethënë, ishte që bëri krim shtetëror, kishte fuqi të bënte një krim shtetëror ai? Ai urdhri dhe ai dha, apo prendi, apo kush i dha? Një tjetër aspekt procedural. Padi do ta çoni prapa apo mjafton ajo padi që keni paraqitur? Jo, ajo regjistrohet. Ajo që kemi bërë regjistrohet. Jo vetëm ajo, por edhe të gjitha këto tjerat, për shembull, çfarë i kemi thënë shkallës parë, çfarë i tham apelit, çfarë i tham gjykatës së lartë. Dhe çfarë tha prokurori sot, edhe ato të prokurorit, gjitha bëhet dosje dhe do futet. Pyetje, pse keni vendosur në një nivel edhe Berishën dhe Bashën, apo mendoni që të dyja përgjegjës njësoj? Problemi është që këtë gjë do ta ndajnë ata me njëri tjetrin tashmë kur të pyetet, se Berisha do të shkojë të japë deklarimet edhe veta, si person që do të jetë në hetim. Edhe Basha të njëjtën gjë. Në rast se Basha thotë, s'kam patur absolutisht asnjë lidhje unë, po urdhët i ka dhënë, domethënë Berisha, atëherë do shikohen kompleks me provat e tjera dhe ai mund të përjashtohet edhe nuk del, domethënë s'ka lidhje me të dhe është thjesht një deklarues. Edhe ndaj tij pushohet çështja ose nuk fillohet çështja.